Në këtë ditë të madhe të Fitër Bajramit, jemi shumë të lumtur që familja Vorpsi hapi dyert për ekipin ton të xhirimit. Mirë se ju gjetëm Brikena, mirë se ju gjetëm Altin. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Gëzuar për shumë vjet edhe juve zoti mbaroj inshallah. Altin, mund të më tregoni pak se si nisi dita sot? Ju keni dhe 5 fëmijë, të 5 djem. Dita e Bajramit, mashallah, si ajo ne i themi si ajo dita që personi merr ose besimtari merr rrogën e tij nga Zoti i Madhnushëm, është ditë e gëzuar sepse gjithë të muaj që ka agjëruar është dita e fundit kur njeriu fillon jetën e tij aktivitetin normal dhe është momenti që gjatë faljes së Bajramit ai pret shpërblimin jo në mënyrë fizike, në mënyrë shpirtërore, se çfarë shpërblimi do të marr prej Zotit të Madhëshëm. Brikena, shikoj që jeni familje që investoni më shumë tek vlerat. Shikoj një bibliotekë të madhe. Ndërkohë shikoj një arredim apo mobilje të thjeshta në shtëpi. Një nga filozofitë tona ka qenë investimi në kapitalin njerëzor, që në këtë rast në këtë familje janë fëmijët tan, duke nisur kjo edhe nga arsimi që neve morëm, fatmirë sisht patëm mundësin të arsimoheshim jashtë Shqipërie, në Malezi, për rreth 9 vite e gjysmë dhe në 2006 u kthyem. Ju për çfarë keni studiuar Brikena? Unë për psikologji, bashkëshorti për shkenca komunikimi. Jeta jon, suksesi elhamdullah që kemi pas në gjithë këto vite, padyshim që është një prej shpërblimeve që e kemi ndier dhe shpresoj të vazhdojmë ta ndiejm dita ditës. Altin, cili është agjëruesi më i ri dhe më i vjetri në thonjsa? Më i vjetri jam unë, ndërsa më i riu është Isa, që është 11 vjeç. Po thuj se të gjithë fëmijët, përjashtot voglin, që është vetëm pse 5 vjeç, të gjithë janë agjërues të rregullt. Ne kemi atë parimin bazë që kur je në një hall, kthej kokën mbrapa dhe shif dikë që ka një hall më të madh. Kur je në një mirësi, të ka dhuruar Zoti një mirësi, mos merr kot, domethënë mos u de nga ky sukses sepse ka njerëz që kanë shumë më tepër. Vizita bët sot Brikena? Po. Ishim me KDIF në gojë kur na morën telefon. Ishin tek motra e Altinit për vizitë. Drekën ndërkohë si do ta kaloni? Po, inshallah s'na keni prish planet se kishin ndërmend të hanim jashtë. E ne do ikim tani, duke uruar gjithë të mirat e më të mirë. Faleminderit dhe juve, Zoti mbar gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen.